Novitet e para sigurisht e kemi zhvilluar në një formë të zbutur këtë kapitalizëm se çfarë. Separatë shqiptarëve janë paratë më të ndershme dhe më të pasrat në Europë. Kur të shterojnë oqeanet, do të shterojnë fondet e qafelit. Që si erdi kjoj falimin ti në pastaj? Jeni me në shashin nga fshati juaj. Urime e Escobar. Të mungon të ky titull e Escobar. Kjo është Shqipëria e 25 viteve tranzicion. Fajde dhe Ashash. Ashash dhe Fajde. Është një pikpyetje dhe qeverisje çuditshme. Gati e pangjashme me demokracitë e vendeve të tjera lindore. Janë 25 vjet, ku Shqipëria është qeverisur nga dy partitë të mëdha, cilat kohë pas kohë e kanë çuar vendin drejt kolapsit ekonomik. Sot Ashashi dhe dje piramidat. Dy kërcënime me pasoja të papërsëritshme në jetën e këtij vendi. Kemi të bëjmë me një ngjashmëri të frikshme të kultivimit të sotëm të cannabis sativa me situatën e periudhës piramideve, nuk flas për periudhën e shkatrimit piramideve, por në gjysmën e parë, domethënë fundi i 95-s dhe gjysmën e parë të 96-s, kur ato lulëzuan në mënyrë të dukshme, duke ofruar një mirazh, një mundësi jetese pa shumë mund të djersë. Firmat piramidale në Shqipëri zënë fill në ditët e para të demokracisë shqiptare. Piramidën e parë, e cila kaloi pa shumë zhurmë, e krijoi Hajdin Sejdia. Sejdia ishte një biznesmen shumë i përfolur i asaj kohe, i njohur për afera nga më joshset, sidomos për Shqipërinë që kishte qenë vendi më izoluar dhe më i varfër i Evropës lindore. Megjithatë, lulëzimi i vërtet i firmave piramidale fillon pas vitit 1994. Vefa dhe Gjallica ishin dy firmat më të rëndësishme piramidale që u krijuan atë kohë. Gjallica me presidente Shemsie Kadrin operonte kryesisht në jugun e Shqipërisë. Dhe Vefa Holding ishte kompania më e madhe dhe më e përhapur në Shqipëri. Presidenti kësaj kompanie ishte Behbi Ari Muçaj. Kontaktet dhe marrëdhëshjet e marrëdhënie që kemi me firmat huaja, me bankat huaja, para prakisht biseda e para që kemi bërë me ta, ata kërkojnë një revolucion në drejtim të dokumentacionit dhe ne po shikojmë po mundohemi ta bëjmë. Në mënyrë që nesër mas nesër banka private shqiptare të hyjë dinjitoze. Do të investohen mbi 30 milion dollar në shfrytëzimin e minerave, të infrastrukturës, të pyjeve, të bimeve medicinale, të linjave të prodhimit dhe të turistikës. Kamberi, Cenaj, apo dhe firmat të tjera piramidale u krijuan më tej në të gjithë Shqipërinë. Më pas piramidat të lulëzuan dhe u shumëzuan si bacilet. Sudja, Populli, Qaferi, Silva, dhe dhjetra e dhjetra firma të tjera u krijuan në të katër anët e vendit. Udhëheqja politike e kohës dhe presidenti Berisha ishinin, si lindin dhe zhvilloheshin këto firma dhe nuk thoshin asgjë. Edhe opozita vënte rolin e Sehir Gjiut, duke menduar për përfitime politike. Ne kemi respektuar të drejtën civile të huas qytetarëve tanë
sepse ne jemi parti e drejtave tyre. Por ne, duke respektuar të drejtë e patjetërsueshme të qytetarëve për të marrë dhe dhënë hua. Shteti nuk ka të bëjë fare me fajden. Megjithatë, ne do të marrim masa për ta mbikëqyrur këtë rjet. Këto riskun e kanë marrë vet ata që kanë futur parë në me përqindje të lartë në këtë firmë. Populli shqiptar, pas indiferencës së shtetit, kaloi gati në ekstaz. Njerëzit menduan se sa i thjesht dhe i bukur pas ka qenë kapitalizmi. Gjithçka në përqendra urbane shkëlqente. Ishte një shkëlqim i frikshëm. Biznesi piramidave dal nga dal po kulmonte. Bizneset e tjera pothuajse u tkurën dhe u venitën. U bë shumë e vështirë të gjeje një pastrues, qoftë edhe me 400.000 lekë rrok. Ky dokument për mua s'është asgjë më pak se një bankë serioze. Kjo të jep një kurajë dhe siguri më të madhe. Ky dokument për mua është një garanci e sigurt drejt hapjes bankës private për Gjalisën. Nuk është ndonjë dokument dosido, po është i barabart me librezat e arkursimit që ka shteti. Mundësia më parë që krijohet për një jetë të lehtë, pas sakrifica, pas shumë punë, pas shumë mund, pas shumë djersë, është joshse, i shtyn njerëzit drejt rrezikut. Qeveria dhe shteti Sali Berishës, i lodhur nga lufta politike me kundërshtarin, por edhe nga lufta brenda llojit, duket se u dorëzua totalisht tek një shtet piramidal. Vendi nuk qeverisej, edhe media, si një pushtet i rëndësishëm, funksiononte në shërbim të piramidave. Në programin e investimeve të kompanisë Gjallica për vitin 96 përveç të tjerave, i pyetur rreth këtij investimi, si piramidat që u krijuan në vitet 95-96, posaçërisht populli dhe Xhaferi, u përhapën aq shumë sa që shqiptarët në mënyrë masive therën edhe baktitë e tyre. Harxuan edhe qindarkën e fundit, duke i lënë peng tek firmat piramidale. Kur nuk mund vedohen në zjarr se stërpik të kësaj llave nuk bien dhe në Shqipëri. Por për një gjë mund të zotohen këtu para jush dhe para kujdo, se paratë e shqiptarëve janë paratë më të ndershme dhe më të pasatat në Europë dhe kudo. Por piramidat e këtij lloji i janë ndërtuar në atë mënyrë që sapo mbërrin kulmin, pësojnë një rënje katastrofike. Në të vërtetë, pushteti i kohës i shfrytëzoi këto piramida për të fituar zgjedhjet e përgjithshme dhe ato lokale të vitit 1996. Por dopjo gjashta, të gjithve u kishte mbetur në dorë. Gjithandej ndihej një atmosferë eksplozive. Këtë atmosferë e bëri edhe më të rrezikshme rënja e zgjedhjeve të 26 majit të vitit 1996. Vendi ditë pas dite po shkonte drejt një anarkie të paralajmëruar. Pas fitores së zgjedhjeve, qeveria dhe shteti u përpoqën t'i rrëzonin skemat piramidale. Tani ata kishin fituar dhe piramidat nuk ju duheshin më. Ajo fjala falimentim i turboj atyre më keq. Një ditë pra do t'ja jap. Se duhet të them falimentum apo jo falimentim. Rëndësia që të marrin lekun. Lekët do t'i jap, po pa pa. Kemi na 200 milion. Gjithë rrugët e vlerë. U morëm me qafë. Vetëm parë dum. Kemi shit shtëpitë dhe jemi jashtë me gjithë fëmijë. Na është mbajtur djesa e ballit, buka e fëmijëve. Por rënja e një pasnjëshme e tyre e kaloi vendin në një gjendje kaotike. Të majtët kishin kohë që prisnin dhe kërkonin rrëzimin e Berishës. U duk se e gjeta, alibin e duhur, për të vendosur në krye të rebelimit. Udhëzit e majtë e kthyen Vlorën si një kryeqytet politik. Një lloj si dikur, zonën e parë operative. Vendi kaloi gati në luftë civile. Shteti ra. Shqipëria kërcënohej për të humbur edhe integritetin e vet territorial. Vendi pothuajse u shkatërrua dhe shqiptarët humbën në këto piramida 1.2 miliard dollar. Të vrarët ishin mbi 3.000. Njëzet vjet më pas, palët politike kanë ndryshuar vendet. Të majtët janë në pushtet, ndërsa të djathët në opozit. Fantazma e së shkuarës është rishfaqur,
duke ulur këm kryqin në mes të shoqërisë shqiptare. Ashashi është një tjetër veprimtari kriminale në Dukje, me pasurin jo vetëm më të lartë, por edhe shumë të shpejtë. Shija e keqe e piramidave nuk është shënjosur të një pjesë e mirë e popullsisë, çka do thotë që mundësia më parë që krijohet për një jetë të lehtë, pa sakrifica, pa shumë punë, pa shumë mund, pa shumë djersë, është joshse, i shtyn njerëzit drejt rrezikut. Kjo shpjegon pse disa kompani fazon kanë humbur punëtorë gjatë kësaj kohe apo kanë vështirë të rekrutojnë punëtorë të ri. Kjo shpjegon pse njerëzit shkojnë marrin kredi në bankë edhe përdorin për të paguar farën e hashit. Është gjithnjë më vështirë, gjithnjë më vështirë që nëse nuk ka alternativa të tjera, nuk them me të njëjtën normë fitimi, njerëzit të bien viktimë e kultivimit të bimëve, duke menduar se në fund fundit ja vlen një dënim i vogël. Sali Berisha dhe pushteti Partisë Demokratike e dorëzoi Shqipërinë tek socialistët me Lazaratin si kryeqytetin e drogës së Evropës. Socialistët që erdhën në pushtet e rrëzuan Lazaratin dhe u duk se Shqipëria po ndahej përfundimisht nga droga. Admirimi për rilindjen e Edi Ramës pas operacionit të Lazaratit u rrit. Por me kalimin e ditëve, Shqipëria filloi të kthehej në një Lazarat të madh. Masivizimi i kultivimit dhe trafikimit të kanabisit ose hashashit, siç quhet rëndom kohët e fundit në vendin ton, është kthyer në një burim jetese për një pjesë të konsiderueshme të popullsisë. Sot, në muajt e fundit të mandatit qeverisës të rilindjes, e gjithë Shqipëria prodhon hashash. Një vend me bujqësi të falimentuar, pa asnjë perspektivë zhvillimi. Bën vetëm propagandë dhe ndonjë investim apo koncesion me qëllim pasurimin e zyrtarëve. Me një papunësi alarmante, ku dominojnë të rinjtë e papunë, vendi është kthyer në kontingjentin një veprimtarie kriminale. Duket që shpresa e vetme është hashashi. Kryeministri Rama, më shumë se 3 vjet më parë, premtoi 300.000 vende të reja pune. Sot duket se të vetmet vende pune që qeveria ka hapur janë ato të punësimit sezonal në fushat dhe magazinat e hashashit. Nuk kanë pas punë asnjëherë. Jam 20 vjet me një shtëpi. Kam qenë pa punë edhe jetoj me një prekarje sociale me 20.000 lekë. Çfarë pune bësh aty? Çfarë procesi? Pastrojshim me kile, bajnë një kile ishte 20.000 lekë. Ashtu si dihet tek piramidat, entuziazmi që ka përfshirë qytezat e vogla dhe fshatrat e Shqipërisë buron nga fakti se njerëzit besojnë se pas kësaj veprimtarie fitimprurse fshihen qeveritarët. Kur bisedon me qytetarë të ndryshëm në zonat të cilat kanë një shkallë të lartë të kultivimit të hashashit, ata flasin gjithmonë me emra konkret të zyrtarëve të lartë. Njerëzit flasin për parcela 10 hektarëshe të nipërve, kushurimve apo krushqive të pushtetarëve. Opozita shqiptare shkon edhe më tej. Ajo akuzon si të implikuar direkte në këtë biznes kriminal edhe policinë e shtetit. Droga e pesfishuar në territor është pra vepër e Al Caponeve në qeveri në bashkëpunim të ngushtë me kartelin e drogës. Është alternativa Edi Ramës. Sot Sajmir Tahiri do të ishte një ministër i shkarkuar. Megjithatë, qeveria mbrohet duke deklaruar shifrat e asgjësimit dhe kapjes së ngarkesave të mëdha me hashash. Edicionet e lajmeve të televizioneve dhe portalet online po bombardohen me pamje të gatshme të servirura nga Ministria e Brendshme dhe aksioneve të përditshme të policisë. Sipas policisë janë më shumë se 2 milion bimë të asgjësuara në aksionet e përditshme. Policët nuk dallojnë më nga bujqit me kosë në dorë. Ata ju janë qepur kodrave dhe manjeve, për të vjela shashin e mbjell gjithandej. Her pasere, policia thërret gazetar lokal, por dhe ndonjë gazetar të rëndësishëm ndërkombëtar, duke i çuar me helikopter tek parcelat e hashashit. Rasti më flagrant është ai i gazetarit shumë të njohur britanik Tim Judah, i cili pasi mori informacion nga një shqiptar që banon në Itali për hashashin e mbjell afër shtëpisë së tij, gazetari i famshëm i kërkoi ministrit Tahiri të vinte në Shqipëri për të parë këtë hashash. Ministri Tahiri jo vetëm e pranoi kërkesën e tij, por e siguroi të shkonin bashkë për të asgjësuar hashashin.
Shihni këto foto të postuara nga vetë ministri Tahiri, ku dhe një gazetar përdoret në një mënyrë të shëmtuar. Nuk mungojnë shpesh të hidhen edhe teza ekonomike, si pas të cilave kultivimi a shashit do të rrisë GDP-në e vendit. Por nuk di aktualisht deri sot asnjë vend, asnjë komb, e cili ti e zhvilluar duke bazuar të ardhmën e ti të aktivitetet informale apo ato kriminale. Është të kuptueshme, realisht, që ka një lloj impakti kultivimi kanabisit sot, sidomos në punëzënje, prej disa javësh apo disa muajsh, sigurimi një të ardhurë më të mirë se sa dita punës në punë të lishme bujësore, por është shkatruse për tregjet, shkatruse për tregun e vitit, pra të ardhurat e vitit, perimet e tjera, shkatruse për tregun imobiliar, shkatruse edhe për votën e shtetarëve. Por e vërteta është një gjë krejt tjetër. Ky aktiviteti paligjshëm, me pasoja tepër të rrezikshme për vendin, duket se tolerohet nga strukturat shtetërore. Çdo gjë që nga importi i farerave, deri tek mbjellja, rritja, korja, vjelja, dhe më pas eksporti, kalojnë përmes disa proceseve që nuk ka si të mos vëzhgojnë dhe kapen nga shteti. Aksionet e përditshme të policive të vendeve të kinj për kapjen e ngarkesave me tonelata hashash që vijnë nga Shqipëria, kanë pushtuar faqet e para të shtypit perëndimor. Kryeministri Edi Rama mohon të ketë si përfaqe të mëdha të mbjella me kanabis. Por shifrat që ofron Ministria e Brendshme për azgjesimin e kësaj bime që kapet pa fund çdo ditë në sasi të mëdha, brenda dhe jashtë vendit, e përgënjeshtrojnë zotin Rama. Ndërtimi i pistave periferike, avionët që ulen dhe ngrihen në këto pista, zbulohen dhe kapen nga policia, vetëm atëherë kur prishen në zbritje, ose kur nuk ngrihen dot nga sasia e madhe e kanabisit. Javën e kaluar, kryeministri tha që nuk ka drogë, nuk ka shash, vazhdimisht po e mohoni. Shkoni qik në durës, se sa po ranë një avion i vogël, i ngarkuar me shash. Sa po, çështje 2 minutash, është rrëzuar një avion tjetër, një mushkojnë tjetër në ish. Gjëja më e çuditshme në këtë histori, po ndodh me trupin diplomatik shqiptar. Ambasadorët duken të pa interesuar dhe çuditërisht nuk flasin për kanabisin e Shqipërisë. Qytetarët shqiptar kanë parë rëndom ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ambasadorin Blautin, duke ngarë bicikletat në ditë paradash, apo festime të ndryshme, por për kanabisin, ata janë gojkyçur. Politikanët shpresojnë të marrin votat e qytetarëve me këtë liberalizim masiv të hashashit. Dibra duke që e të regoj një fenomen të tillë. Socialistët morën aty më shumë vota se sa ata donin. Gjithandej përflitet se një pjesë e madhe e parave të hashashit do të përdoret për fushatën elektorale, për zgjedhjet e përgjithshme të vitit të ardhshëm. Ndërkohë vendi i pushtuar nga ekonomia informale dhe kriminale e hashashit mund të shkojë në një përplasje masive mes bandave. Zhonjat kanë filluar të duken. Sikur të mos mjaftoj kjo, zyrtarët e qeverisë duan të liberalizojnë edhe ligjin për përdoruesit. Vetë qeveria, ashtu si në vitin 96, në kushtet kur e ka të pamundur të përmirësojë ekonominë, në kushtet kur rritja ekonomike është 1-2% afër stagnacionit, në kushtet kur për një periudhë të gjatë kohe është vështirësuar dhe statusi i bashkëdhetarëve që jetojnë jashtë, pra vazhdojnë pjestojnë mundësitë kufizuara ekonomike, detyrimisht e toleron me idenë që një co buk po hanë. Një lek i argjuar për parandalim vlen 1 milion si kosto pasaj për të shërbim. Për të mbyllur pasojat që krijon mos parandalimi këtyre fenomeneve. Në fakt, unë nuk përjashtoj dhe backgroundin elektoral pas kësaj që ndodh, kështu ka qenë dhe në vitin 96. Grupet e strukturuara kriminale, duke financuar në politik, do të kërkojnë të marrin në dorë drejtimin e vendit. Kujtesa e popullit ton duket shumë e shkurtër dhe e varfër. Viti famkeq 97 nuk është edhe aq i lartë. 1996 dhe 2016 ngjajnë me njëri tjetrin si dy vëllezër binjak.